Përveç vendosjes së Kosovës në agjendë për të bërë shtetantari Këshillit të Evropës dhe vendimit i cili është përmbyll që qytetarët e Kosovës të udhëtojnë pa viza drejt vendeve të BE-s, Kosova nuk do të ketë ndonjë përfitim tjetër. Ne kam përshtypjen që me politikën që po ndjek aktualisht kryeministri Kurti në raport me verën, nuk ka të bëjë shumë me verën, ka të bëjë më shumë se si del mirë para qytetarëve të Kosovës në jug të lumit Tiber e deri në Dragashe Prizren, por një politikë e cila do ta reintegronte verën në institucionet shtetërore të Kosovës do duhet të duket ndryshe. Nuk mendoj që këto zgjedhje do të prodhojnë ndonjë realitet të ri dhe do t'i përmbushin interesat bazike të shtetit të Kosovës. Përkundrazi, zgjedhjet janë vetëm një farsë për të arsyetuar formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe dhe zoti Kurti më mirë do të duhet të ishte i sinqert para qytetarëve dhe t'ju thotë atyre që ne i zbatojmë marrëveshjet e Brukselit, që është një interes të shtetit të Kosovës që të integrohet kjo pjesë e Kosovës në shtetin e Kosovës, që të themelohet asociacionin, se sa të bën veprime me zgjedhje, sikur se ka bërë me targa, pa një qartësi se ku do të se çfarë qëllime dëshirojnë që të arrijnë.